Ky emision mbështetet nga Birrapea, Pro Credit Bank, Alba Ceramika dhe Bini. Cilat investimet nga fondet publike, cili është procesi prokurimit në Kosovë, sa respektohen kontratat dhe sa mbikëqyren ato fond, cila është cilësia e përgjithshme dhe sa mirë mbahen pra investimet që bën në fushën e publike. Për këto dhe çështje tjera sonte do të flasim me zonjën Diana Metushi Krasnisi nga KDI, mirëserdhët. Faleminderit. Zotin Isuf Zejna nga OECD+, mirësardhje. Si gjeta. Në zotin Genc Nimoni nga Qohu, mirëserdhje për ju. Dhe zonjën Albulena Ndrecaj nga INPO, mirëserdhjet. Përshëndetje. Dhe fillimisht propozoj që të ndjekim një dokumentar të shkurtër të lidhur me investimet dhe do ta vazhdojmë bisedën në studio. Qeveria e Kosovës ka shpenzuar me qindra miliona euro për ndërtimin e shkollave, rrugëve, spitaleve, si dhe investime tjera kapitale. Por, në shumë raste, këto investime fillojnë të shkatërrohen ende pa u lëshuar në punë. Që kjo është bunari, që të kanë marrë ujë që 14 vite. Ta shprej se o bo që shtokë nuk përdoret, ma veç për naj boshë, naj lullë, naj se për me pije, për me latesha është probleme ta. Shkurta, së bashku me vajzën e saj dhe fëmijët e vëllaut, i duhet të shkojnë në burimin më të afërt që njihet si kroni i mbretit për të marrë ujë. Këtë rrugë e bëjnë deri 5 herë në ditë. Ta shprej se ndërtu asfalti këto autostrada, e jo na vit pak me knena me atë pusetën në reka që ka mi thonë, edhe tash atje prej qendrës tregtare i nëshojnë ujnë atë zeza dhe po vjen një ujë trupët po hen bunar, bunarit për vjen era si ndrysh, diçka si ekra dhe nuk pijet ma ata ujë. Banorëve të këtij fshati që jetojnë afër parkut të biznesit në Drenas, u është premtuar se ata do të punësohen. Por, ju ndodhi e kundërta. Në vend të rritjes së të ardhurave, ky park atyre ju ka prishur njërin nga 4 elementet esenciale për jetë. Uji, me të cilën furnizohen qindra banor, u bëi papërdorshëm. Në vitin 2015, kompania ujësjellësit rajonal Prishtina bëri ekzaminimin e ujrave dhe tha se kimikisht këto ujra janë jo të pishëm dhe mund të përdoren vetëm për ujitje, larje të rrugëve ose gjëra tjera të ngjashme. Këta banor, jo që nuk u pasuruan, por buxheti i tyre për sa vite me radhë po varfrohet me mbi 150 euro në vit vetëm për sigurimin e këtij elementi esencial. Autoritetet lokale dhe qendrore që nga viti 2009 kanë dështuar të bëjnë një zgjidhje konkrete për problemin e ujrave të zeza. Kjo ka bërë që ujrat e ndotura të derdhen në proskën e fshatit. Deri tash, qeveria e Kosovës ka shpenzuar mbi 600.000 euro për këtë problem, por zgjidhja nuk shihet askund. Diana Metushi, nga Instituti Demokratik i Kosovës, organizat kjo që ka bërë një raport të gjatë për të parë sa kontrollohen nga shteti kompanitë private që marrin tender për ndërtimin e projekteve. Sipas KDI-s, mos kontrolli adekuat i operatorëve ekonomik po bën që të humbë paraja publike dhe projektet të kenë defekte të mëdha. Kemi rastin e parkut të biznesit ku për shkak të planifikimit keq, të realizimit keq edhe të një menaxhimit dopt, kemi aty qytetarët Kosovës, kemi fshatarë të cilët kanë humbë blet, të cilët çdo mëngjes duhen me udhëtu ka 4 kilometra vetëm për mu furnizu me
ujë, e krejt këto nuk po bën prej të hujve, po bën prej mungesës të mbikëqyrjes edhe të organizimit të veç shtetit, e qëllimi i qeverisë është mirëqenia e qytetarit. Pse kemi zgjedhur si pikë trajtimi menaxhimin e dobët të kontratave, ka qenë se pikërisht aty po humbet parja më e madhe e tatimpaguesve, veç qytetarëve. Në shkollën e mesme ekonomike Faj Konica në Ferizaj, drejtori i saj, Aziz Rexhepi, i duhet çdo ditë të shoh prishjet në shkollën që u ndërtua vetëm një vit më parë. Pra si të shifët edhe drejtarët janë jashtëzakonisht dobët të ndërtume, kjo mund të vrehet edhe me lëvizje, ku pjesa horizontale e drejtarës nuk ka fare mental, janë edhe bulonat naltë të cilat i kemi vendosur për mos me ra dritarja me qenë rrezik për nxënësit të cilët janë rastësisht e dritarja. Po soj, këtu hin edhe të ftofti për arsye se nuk janë të mbyllura ashtu siç duhet. Ndërtimi i kësaj shkolle ka kushtuar afër 2 milion euro. Ndërtesa ka pasur instalim të dobët të ujësjellësit, probleme me ngrohje, rrjedhje nga qatia si dhe probleme tjera. Edhe kjo është një prej klasëve të dëmtuara, në këtë klasë është dyshemeja e dëmtuar, pjesa e bersukit është jashtëzakonisht e dobët. Kjo mund të jetë edhe rrezikshme për nxënësit dhe për arsimtarët që nëse humb koncentrimin ka mundësi edhe me u rrezu këtu. Në shkollën fillore Tefik Qanga, po ashtu në Ferizaj, gjërat nuk duken as pak më mirë. Kjo shkollë është hapur në vitin 2010 dhe i kushtoi buxhetit të Kosovës mbi 1 milion euro. Kur u hap në vitin 2010, mësuesit dhe nxënësit ishin shokuar kur panë se uji rrillte nga kulmi në gjithë shkollën. Siguria e nxënësve, lëndë për të dëshiruar vazhdimisht për mua ishte shqetësim i vazhdueshëm që më përcjellte gjatë punës, sepse rrjedhin gjitha poçet elektrike, rrjedhte ujë nga alarmet e shkollës, aty ku kishte rrym, vazhdimisht kishim ujë dhe filloi edhe të korrodoheshin edhe dritat. Ish drejtoresha e kësaj shkolle thotë se kur u hap shkolla, përveç ujit, filloi të bie edhe suatimi në klasa. Kjo është prej 2010-ës, kur 3 herë kemi lyer dhe ka ra. Po më e ndhëmshmja për mua ka qenë kur mësuesi ka ardhur në klasë dhe më thotë drejtoresh, fati që e tërë suvaja te tabela ka ra edhe s'kemi qenë në mësim në atë kohë, sepse me siguri i kish lënduar nxënësit. Në vitin 2017, Ministria e Arsimit ka ndarë afër 40.000 euro dhe është rregulluar kulmi. Por kulmi nuk është problemi i vetëm. Në shkollë është instaluar për herë të dytë edhe ngrohja qendrore që ka kushtuar 16.000 euro. Problemet nuk kanë të ndalur. Lagështia e krijuar disa vite më herët po vazhdon të dëmtoj muret. Energjinë më të madhe na e ka marrë infrastruktura, për arsye se nuk e mund të zhvillosh mësim normal kur në të gjitha klasët rrjedh uji. Domethënë puna e parë ka qenë dashur me të shkyç elektrikun, sepse paraqet rrezik. Domethënë kujdesi permanent në këtë shkollë ka qenë kujdesi ndaj rrezikshmërisë së njerëzve këtu në këtë objekt. Te lashe tash janë toaletet. Toaletet i kemi bërë funksionale vetëm në atë kuptimin emergjent, për arsye se kabinat e shumta i kemi mbyllur se rrjedh uji. Por të dy shkollat në Ferizaj kanë edhe diçka tjetër të përbashkët. Të dyja janë kontraktuar nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe të dyja janë ndërtuar nga e njëjta kompani, edhe pse, sipas ligjit, një kompani e tillë nuk mund të marrë një punë të re nëse ajo ka dështuar në projektin paraprak. Është një listë e zezë të cilën nuk e updatojnë kur, është një listë e zezë të cilën në shumë pak kompani janë të futën në ta, është një listë e zezë të cilën është përfaqet zezë. Asnjëherë nuk ka kompani e cila ka kesh menaxhu fondet publike dhe nuk i ka implementuar ashtu siç duhet që me u vendos në atë listë zezë dhe pe gjitha autoriteteve kontraktuese mos me u konsideru mo. Na kena kompani të cilat janë në gjykata me autoritetet kontraktuese dhe njëkohësisht marrin prap para prej autoriteteve kontraktuese këtë rast para publike. Domethënë ata edhe na kanë pa ditë, edhe na vazhdojmë ju jap parë, edhe i kemi pa ditë dhe vazhdojmë ju jap parë. Isuf Zejna nga Demokracia Plus thotë se shumë të nder para se të shpallen
dihet se kush do t'jetë fituesi. Kjo sjell punimet të dobta dhe humbje të paras. Kriteret hartohen në atë mënyrë që me ju përshtat një operatori ekonomik. Pra në momentin që kompanitë e marrin e shkarkojnë atë dosje të tenderit, ato paka shumë e dinë se për kënd edhe është përgadit një tender i caktuar. Edhe në monitorimet tona kemi vrejt se kriteret shumë shpesh ju përshtatën një numri të vogël të kompanive për cilat komuna ose institucione dëshiron që t'jetë fitues patjetër. Tenderomania e ka origjinën shumë më herët. Kur partitë politike e hyjnë garës për të fituar, ato kanë nevojë për financa. Janë kompanitë private ato që i përgjigjen thirrjes. Arton Demhasaj nga organizata Qohu ka monitoruar këtë fenomen. Gjitha partitë politike marrin para nga bizneset, kush ma shumë e kush ma pak. Shumica e bizneseve që marrin tender, sidomos në nivelin qendror, kanë qenë financues të partive politike. E din që me një moment mundet me ndryshu skena qeveritare, mundet me ardhur dikush tjetër në pushtet me ik dikush tjetër, edhe në një farë mënyrë bizneset qëllimin e kanë që me marrë raportet e mira me gjitha partitë politike. Kështu që ky favor është krijuar në këtë mënyrë, ti më jap pak sot mua, edhe pastaj unë nesër t'japi shumë ty për tenderve që janë pjesëve procesit prokurimit publik. Derisa qeveria t'i zgjidhë mosmarrëveshjet me tender dhe menaxhimin e kontratës afër parkut të biznesit në Drenas, Shkurtë Dusholli do të vazhdojë të barë ujë edhe për një kohë të gjatë. Dathë hinë mrena. Dasim dokumentarin se flet për kesmenazimin e kontratave publike dhe zonja Metushi Krasnisi, pra cili është problemi kryesor? Pra kemi ankesat e mëdha që thonë që shpesh imponimi i çmimit më të vogël po sjell pra kompani të cilat pastaj nuk po i kryejnë punët, por ne, siç pamë në dokumentar, problemi qëndron bukur edhe më thellë, që ka marrëdhënie ndërmjet bizneseve dhe politikës, favore të tjera. E vërtet, Adriatik, problemi nuk qëndron të çmimi më i ulët, sepse nëse i shohim dispozitat ligjore, është kriteri i dhënies të kontratës është çmimi më i lirë i ofertës të përgjegjshme. Kështu që njëherë duhet të sigurohet përgjegjshmëria një operatori ekonomik dhe më pas vijon çmimi më i lirë ndër operatorët e përgjegjshëm, që do thotë se kur jepet një kontratë veç ekzistojnë dispozitat, ekziston një marrëveshje, ekziston një detyrim ndërmjet dy palëve për zbatimin e kontratës, sepse ajo kontratë ka qenë e përgjegjshme. Megjithatë, çka nuk kuptojmë, pra cilat janë kriteret për të treguar a është e përgjegjshme një kompani? Ti shikohen qarkullimi, të ardhurat, punëtorët, çka? Ato janë kushtet të cilat paracaktohen në dosjet të tenderit, kur bëhet edhe thirrja për tenderim, janë ato kriteret të cilat, siç njihen si specifika teknike apo specifika të punës dhe të pjesa e kërkesave të përgjithshme, kërkohet një dëshmi që kompania i ka kapacitetet dhe aftësitë për liferimin e produktit apo të shërbimit në fjalë. Që do thotë se një kompani kërkohet në ta marrën veç ashtu të rastit duhet të ketë do thotë 50 punëtor apo 100 punëtor të ketë këto pajisje e tjera e tjera. Duhet shikuar në vend apo duhet shikuar listën e pagave të punëtorëve, mes pra shpesh kemi parë, ne kemi trajtuar historie kur është thënë mirë ka konkuruar, e ka fituar, ka qenë oferta më e lirë e kompanisë së përgjegjshme, por fund ka dalë se ka gënyer. Edhe ky është problemi institucioneve. Fundit bizneset shohin mundësinë për me përfitu në çfarëdo mënyre. Mirë po janë institucionet ato që kanë përgjegjësinë për sigurimin e mbarvajtjes së proceseve. Edhe kur vjen puna te vlerësimi i kapaciteteve, do duhet të ishte institucioni ai që shkon edhe verifikon para shpalljes të përgjegjshmërisë të ofertës, nëse kompania në fjalë i
përmbush ato kritere, ato kërkesat minimale për zbatimin e kontratës, apo jo. Dhe nëse jo, atëherë do duhet të eliminojë ajo kompania për të shpallë e papërgjeshme. Neve kemi rastin ku në një hulumtim para 2 vite, edhe pse ka qenë pjesë e dosjes të tenderit ku vetë institucioni ka thonë që do t'i inspektojmë si pjesë e vlerësimit, nuk e ka bo një gjatë tillë dhe një mos zbatimi një kriteri të vendosur prej vetë ministrisë ka shkaktuar një humbje të rreth 2 milion eurove të tatim paguzve. 2 milion euro na i kemi 2 miliard krejt buxhet, është parë e madhe. Për cilin rast? Është Ministria e Infrastrukturës, Mirëmbajtja e Rrugëve Nacionale dhe Regionale për vitin 2014-2017. është një raport rruga tek paraja, ku vetë Ministria do thotë ka vu si kriter, pastaj nuk i ka respektu kriterët e veta, janë eliminu operator ekonomik, i është dhonë apo janë paracaktu këto farë kushtet në mënyrë ndoshta dhe favorizuse o kompanive tjera, mirë po që në përgjithësi gjatë inspektimit pas dhënjes kontratës është dëshmu që asnjëra prej tyre nuk ka qenë e përgjithshme. Zoti Zena, po konstatohet se një nga problemet është që nuk fillohet mirë, pra nuk shikohet se cila është kompania ose cilat janë kompanit dhe a mund t'i kryen punët. Pra, kush e ka pjesën më të madhe të dështimit, ose ne kemi parë shpesh duke ja hedhur faj një institucioni tjetër. Po faktikisht po lidhë me pyetjen e parë dhe po kalaj edhe te pyetja e dytë, ju pyetët se cili është problemi kryesor, në fakt ka disa probleme në prokurim publik dhe nuk mund të themi se një prej tyre është kryesori, për shkak se këto hallka janë të lidhura. Prokurimi publik ndahet kryesisht në 3 faza, është planifikimi, menaxhimi dhe planifikimi, tenderimi dhe menaxhimi, dhe në që të 3 këto faza ne në vazhdimsi identifikojmë probleme të shumta. Pra nëse fillojmë me probleme në fazën e planifikimit, duam të blejmë bana, mirë po nuk kemi bërë një planifikim të mirë, nuk e kemi hulumtu tregun, atëherë kjo do të na reflektohet në fazën e përzgjedhjes së kompanisë fituese, dhe që më pas edhe do të kemi bana jo kualitative. Kjo mund të përcillet ose të reflektohet edhe në fusha tjera, edhe në institucione tjera. Kriteret, përcaktimi kritereve në prokurim publik është me të vërtet problem i madh. Është tentu të monitorohet nga Komisioni Regulativ i Prokurimit Publik, që është një institucion mbikëqyrës në Kosovë, mirë po që nuk po arrihet të shmangët në tërësi favorizimi kompanive përmes kritereve teknike. E këtu tash lidhe me... Pra, të përpilimi i kritereve, ato bënë si statë edhe në dokumentar që ti përshtatën një ofertuesit caktuar. Po. Këto i përshtatën përmes licencave që kërkohet, numrit punëtorëve, qarkullimit, e të tjera kritere cilat në fund nëse bashkohen dhe shikohen si grumbull i kritereve, ndonjëherë vetëm sa nuk i kanë shkrujt edhe emrin kompanive fituse. Edhe kjo tham ma herët që lidhet me çmimin më të ullë. Çmimi më i ullë po ju jep një falënderie institucioneve në Kosovë që të përcaktojnë kritere shumë të larta që po i quajnë këta minimale, e që këto kritere minimale ndonjëherë po janë maksimale për shkak se vetëm një kompani po i plotëson këto kushte. Sikur të aplikonim kritere tjera në përzgjedhjen e kompanive, pra të shikonim në kualitetin e produkteve ose shërbimeve tjera, pra edhe kompanitë më të vogla dhe më të dobta do të kishin mundësi të ofertonin dhe mbasi do të ofronin diçka më të mirë për një çmim më të lirë dhe kështu do të vinin në shprehje. Përmes këtyre kritereve minimale që shumë shpesh janë shumë të vështira e shumë të paarritshme për kompanitë, ne po e dëmtojmë edhe kualitetin edhe çmimet. Nuk është e vërtetë se kemi... A keni një shembull se si duken këto kritere që ju po thoni quhen gabimisht minimale? Pra, parashihet që të ketë një qarkullim vjetor shumë të lartë, që të ketë shumë punëtor, në mënyrë se të eliminohen të tjerët. Po. Parashihet për shembull numri punëtorëve, qarkullimi bankar, parashihen ekspertë të ndryshëm, cilët duhet të kenë licenca të ndryshme ose trajnime të ndryshme, dhe kur e marrim e shikojmë ata ekspertë zakonisht janë të 1 ose 2 kompanive.
Madje kemi hasur në shumë raste kur këto dokumente edhe falsifikohen, pra nuk i kanë në posedim as fituesit e oferta, mirë po përmes dokumenteve të falsifikuara arrin edhe tek përfitimi i tenderëve. Që i bie që merren vesh paraprakisht se çka unë do të kërkoj dhe çka ti duhet plotësosh. Po kjo është shumë e mundur. Përmes monitorimit të organit shqyrtues të prokurimit, që është një farë gjykate e tenderëve, kemi hasur edhe në raste kur këto kompani kanë përcaktuar vetë kriteret dhe ja kanë dërgu institucionit, kanë thënë ta shpallë këtë dosje se jemi në rregull. Pra, përmes këtyre kritereve favorizuese arrin që një numër i madh i bizneseve të aplikojnë përmes çmimit më të ulët, mirë po që ai çmim nëse krahasohet me çmimet e tregut zakonisht nuk është më i ulti, është një çmim i cili e dëmton edhe buxhetin, mirë po që është favorizuar përmes kritereve dhe në atë mënyrë askush tjetër nuk mund të jetë fituesi i tenderit. Që i bie mund të ketë me çmim më të ulët, por nuk i plotësojnë kriteret e parapara me termin dhe referencë. Po, absolutisht. Pra, këto çmime më të ulta janë vetëm një arsyetim shpesh herë, për shkak se nuk është çështja vetëm aty, janë këto kriteret minimale të cilat kompanit nuk arrin as t'i plotësojnë që të vinë deri te shiqimi i ofertave financiare. Për shkak se nëse kemi kërku numër shumë të madh të punëtorëve, licenca e tjera kritere të cilat janë ndoshta të parritshme për numrin më të madh të kompanive, atëherë do të kemi vetëm një ose dy oferta. Sigurisht kjo nuk është rasti në çdo tender që publikohet, mirë po që në një numër të konsiderueshëm të tëre hasim edhe në kësi lloj të deformimeve. Kemi parë, për shembull, të rrugët që i kemi trajtuar po ashtu me storje në televizion, rruga B është vënua për një kohë duke thënë se nuk i ka ndalë parashikimet tenderuesit ashtu siç ishin para pa, ka ndalë punë shtesë, të cilat e kanë ngritur koston, tash duhet marrë kredi, kanë qenë tilla arsyetimet që i kanë dhënë edhe në studio tona televizive. Pastaj e kemi rastin e zgjerimit të rrugës së Veternikut, kur një pjesë e rrugës u shemb dhe tash ai që ishte përzgjedhur i pari nuk dëshiron ta vazhdoj punën, pra a janë pse përfundojmë me situata të tilla? A duhet para pa fonde emergjente apo si trajtohen këto? Realisht nuk është tjera parë, do të thotë që kemi probleme të tilla. Organizata që më shumë është marrë, do të thotë me hulumtimet që është lidhja e politikës me biznese, dhe ne kemi identifikuar se kemi probleme të tilla, do të thotë në veçanti në periudhën 2007-2014 kur kemi shuma të majme të parave, do të thotë që bizneset do të thotë të japin si donacione për partitë politike e gjithashtu pastaj në formë të nderësh i kthejnë partitë politike, do të thotë për këto biznese. Kjo lidhet edhe me pyetjen e juaj, do të thotë që do të thotë bizneset realisht kthyen edhe me izvarrit, do të thotë punimet në mënyrë që me përfitu tutje prej partive politike, do të thotë prej pushtetit në këtë rast. Për asaj që kemi hulumtuar ne për periudhën e tillë, do të thotë është se ndikon për periudhën 2007-2014 dikon janë 76 subjekte ekonomike, do të thotë persona fizik dhe persona juridik, cilat kanë jap donacione për partitë politike në shumën prej mbi 260.000 euro. Dhe pastaj për periudhën e njëjtë do të thotë këto biznese kanë përfituar në formë të tenderëve publik, domethënë shumën prej mbi 220 milion euro, do të thotë. Kjo dëshmon mas miri për lidhjen e politikës me, do të thotë, me 1% shumë se pas kanë dhënë donacion. Po, jo 1%, po aty po shihet një shumë goxha e majme. Fatkeqësisht dikon janë një 442 tender, do të thotë që për këtë periudhë, do të thotë vetëm po them 260 milion, nëse i kanë dhënë 200 diçka mijë, i bie 1% 220 milion, është mbi ose më pak 0.1%. Ashtu, mbi 220 milion. Ne jemi fokusuar gjithashtu për me pa se nëse ka pas këtë shpërdorime të tilla, jemi fokusuar edhe në prokurori, në landet e prokurimit publik dhe fatkeqësisht kemi pas se aty ka probleme të shumta, të cilat e pamundësojnë do të thotë rezultatet e prokurorisë. Natyrisht që faji i hudhet në këtë rast prokurorisë,
ndër veprat më të mëdha do të thotë cilat ne kemi identifikuar që ndodhin janë 3-4 vepra, është keqpërdorimi i detyrës zyrtare, pastaj mashtrim, falsifikimi i dokumentet e gjithashtu legalizim përmbajtjes së pavërtetë. Ne kemi pasur se ka një performancë shumë të dobët të prokurorisë në trajtimin e këtyre rasteve, do të thotë kemi mungesë të dhënave të prokurorisë, nuk ka kategorizim të dhënave. Pse? A bëhet kjo nga neglizhenca, nga mosdia, mosvullneti apo është çështje korruptive? Po kjo realisht mos kategorizimi i rasteve do të thotë më shumë është për shkak të neglizhencës së prokurorisë, për shkak të praktikave jo të mira të punës së tyre dhe për shkak të mungesës së profesionalitetit nga ana do të thotë e Këshillit Prokurorial. Në anën tjetër, performanca e dobët të prokurorëve lidhet edhe me mungesat e tyre profesionale e gjithashtu në shumë raste do të thotë edhe me ndikimet politike, do të thotë që ndodhin kur prokurorët do të thonë qëllimisht nuk kanë rezultatet të caktuara në trajtim të rasteve të tilla. Kemi rastin e fundit, do të thotë rastin të prokurimit publik, kur gjyqtari do të thotë i kërkon prokurorisë përgjigje në kundërshtime të mbrojtjes, prokuroria qëllimisht ose për shkak të neglizhencës 4 herë nuk thën dhe pastaj gjykata nxjerr akt vendimi të edhe hudh do të thotë poshtë akt akuzën për persona të tjerë. Suljan Recaj, çka duhet të bërë, pra përveç fushatave, çka duhet të bërë që të ketë më tepër mbikëqyrje në kontratat pra publike? Vlerësoj se ajo çfarë është imediate dhe shumë e nevojshme të bëhet në mënyrë që të shmangën keqpërdorimet dhe keqmenaxhimet apo thjesht korrupsioni në prokurimin publik, është definitivisht fuqizimi i sistemit të drejtësisë. Tashmë prokurimi publik përveç se është një instrument përmes të cilit shpenzohet paraja publike, rreth 400 milion euro të buxhetit të Republikës Kosovës shpenzohen përmes mekanizmit të prokurimit publik. Gjithashtu, prokurimi publik është bërë edhe një mekanizëm i përfitimit do me thënë të shumave monetare në mënyrë krejt legale nga personat të caktuar dhe nga grupe të caktuara të interesit, të cilat janë të lidhura domosdoshmërisht me politikën dhe që i financojnë partitë politike dhe në anën tjetër nuk kemi një reagim apo një ndëshkueshmëri të sistemit të drejtësisë apo ndjekje të këtyre keqpërdoruesve, duke pas parasysh që tashmë është një fakt publik në Republikën e Kosovës se sistemi i drejtësisë në Kosovë është i politizuar dhe është i kapur. Do me thënë, nëse shohim vit pas viti se si ka reaguar prokuroria apo në përgjithësi organet e ndjekjes në raport me rastet të cilat janë evidentuar ose shkeljet të cilat janë ekspozuar qoftë nga organizatat e shoqërisë civile, qoftë nga auditori i përgjithshëm, shohim se kemi numër shumë të vogël të rasteve të iniciuara e mos themi po është e vërtet, do me thënë dhe duhet ta themi në fakt, është që shpeshherë prokuroria ka vendosur, do me thënë, drejtësi selektive në raport me akuzat apo thjesht ndjekjen penale ndaj keqpërdoruesve të fondeve publike. Për shembull, është raportuar biles përmes gazetës Koha Ditore, ku prokurori i shtetit ngrit akt akuzë ndaj një zyrtari në komunën e Prizrenit për shmangje të procedurave të prokurimit në ofrimin ose në shpërblimin me një kontratë të një operatori të caktuar ekonomik, ndërsa nuk ngrit akt akuza apo nuk ka ndjekje penale për zyrtar të lartë të Këshillit Prokurorial, të cilët po në të njëjtën mënyrë kanë dhënë kontratë pa zbatuar procedurat të prokurimit. Në anën tjetër i kemi edhe ashtu siç i thash të gjeturat e auditorit të përgjithshëm, i cili vit pas viti raporton shkeljet e njëjta nëpër autoritete kontraktuese, përfshi këtu edhe komunat, edhe ministrit, edhe organet e pavarura, po të cilat zbatojnë, domethënë, ose zhvillojnë aktivitetet e prokurimit, dhe i shohim se shkeljet janë të njëjta, mirë po vetë se lëmi i prokurimit apo aktiviteti i cili është zhvilluar është i ndryshëm. Dhe në këtë formë, nëse gjithashtu edhe niveli i zbatimeve të rekomandimeve të auditorit të përgjithshëm është shumë i ulët dhe shohim se gjitha ato shkelje të cilat
ekspozohen nga auditori nuk janë shkelje të cilat janë duke ndodhur rastësisht apo janë duke ndodhur thjesht për shkak të paaftësisë apo të mungesës së kapacitetit profesional të zyrtarëve të cilët mirën me prokurimin publik, po ato shkelje thjesht janë të qëllimshme, sepse përmes atyre shkeljeve vazhdimisht po dëmtohet buxheti i komunës, i ministrisë apo në përgjithësi buxheti i Republikës Kosovës, mirë po nuk kemi asnjë lloj ndëshkueshmërie qoftë brenda institucionit, domethënë ku ka ndodhur shkelja, llogaridhënie brenda institucionit, po ashtu nuk kemi edhe llogaridhënie para ligjit. Ju vlerësoni se raportet e auditorit duhet të shërbejnë edhe si piknisje e hetimeve për rastet që raportohet? Absolutisht po. Domethënë vit pas viti në secilin raport të auditorit për secilin autoritet kontraktues apo organizatë buxhetore, absolutisht ka gjetje të cilat përbëjnë elemente të veprës penale. A ka pasur raste kur kanë filluar hetime, kur është ngritur ndonjë akt akuz nisur nga raportimet e auditorit? Është ky rast i cilin e përmenda në Prizren, tash në 2017 është ngritur një akt akuz, domethënë si pasojë e publikimit të raportit të auditorit, mirë po kjo akt akuz është, siç e thash, selektive, sepse ajte zyrtari është një drejtori i administratës komunale në Prizren, është një zyrtar i pafuqishëm, domethënë pa ndonjë rrjet të njerëzve të cilët e suportojnë apo e mbrojnë, dhe në anën tjetër nuk kemi domethënë ndjekje apo kërkim të llogaridhënies ndaj zyrtarëve të tjerë apo autoriteteve të tjera të cilat menaxhohen apo qeverisen nga njerëz të pushtetshëm dhe njerëz të cilët kanë ndikim dhe kanë një background, kështu mos themi ndikues në përgjithësi në shoqëri. Po, me ndërlidh me ato që po thotë zonjusha Recaj, ne së fundmi kemi publikuar një raport për të Romania pa ndëshkuar, ku kemi trajtuar edhe këtë pikë, cila sa u përmend do thotë çështja e bashkëpunimit interinstitucional, në veçantin mes prokurorisë, zyrës kombëtare të auditimit, organit shqyrtues të prokurimit, të gjithashtu agjencionit kundër korrupsion. Ajo që kemi identifikuar është se për një kohë gjatë do thotë edhe pse zyra kombëtare e auditimit ka identifikuar shkelje të shumta, cilat kanë pasur edhe elementet e veprës penale, realisht ato nuk janë trajtuar fare nga prokuroria. Kjo është po me arsye nga prokuroria është bërë me arsye se nuk kemi marrë raportet nga zyra kombëtare e auditimit, ndërsa në anën tjetër zyra kombëtare e auditimit ka thënë se ne kemi dërguar raportet në prokurori, ne kemi bërë publike se nuk e dim, nuk i kemi marrë. Ashtu kanë thënë, dhe edhe pse prokuroria obligohet që ex officio do të thotë si në momentin e parë si të bëhet publike, me fillu hetime, do të thotë në çdo rast kur konsideron se ka shpëdorim të paras publike dhe natyrisht të elementet të veprës penale. Vitin e fundit ka fillu, do të thotë, një bashkëpunim, kanë arrit një marrëveshje, ashtu me thonë gojorën mes ZK-s dhe prokurorisë, edhe ZK-a ka fillu me i dërgu në formë të çështjeve në çdo rast cilin ata konsiderojnë se ka elemente të veprës penale. Do të thotë kemi një avancim të bashkëpunimit, do të thotë mes ZK-s dhe prokurorisë, gjithashtu edhe me agjencionin kundër korrupsion vitin e fundit. Ndërsa me organin shqyrtues. Po vlerësoni se ka përparim. Jo, realisht ka përparim në bashkëpunim, mirë po rezultatet prekshme nuk ka ende. Dhe ne natyrisht se jemi duke i përcjell dhe jemi duke i monitoruar, do të thotë, dhe do t'i bëjmë publike edhe rezultatet e prokurorisë nëse do të ketë, edhe pse nuk shpresoj shumë. Ndërsa të pjesa e bashkëpunimit mes të prokurorisë dhe organit shqyrtues të prokurimit, të cilin e monitorojnë organizata Demokraci Plus, do të thotë fatkeqësisht ende mungon ky bashkëpunim. Edhe pse gjatë zhvillimit të seancave në gjykatën e të ndërve, do të thotë në organin shqyrtues të prokurimit ka zbulohen elementet e veprës penale, të falsifikimit apo të mashtrimit, realisht ato mbesin ashtu dhe nuk procedohen tutje në prokurim. Me s'ka arsyetohet mos bashkëpunimi? Si arsytojnë? Fakt, vetëm sa për të ndërlidh me kolegun i cili e përshkrujt, domethënë një farë lloj situate e cila është kriju, mirë po pikërisht konsideroj se në përgjithësi institucionat e Kosovës po krijojnë një lloj tymi ose le të themi një lloj shtrembërimi të realitetit, duke proklamuar ose duke promovuar përmes medjeve dhe rrjeteve të tjera të rrjeteve sociale se po bëjmë memorandume të bashkëpunimit, po si themi po i krijojmë sinergjitë e përbashkëta në mënyrë që të luftohet korrupsioni apo të adresohen shkeljet në prokurim publik. Mirë po ne si organizatë konsiderojmë se këto memorandume dhe këto lloj lojrash janë vetëm një fasadë e cila ju hidhet qytetarëve përpara, pasi që ne kemi një ligj. Një çështje shumë interesante. Bëhet kjo vetëm për të arsyetuar
mos punën, apo ne po flasim për një konspiracion që të mos bëhet asgjë? Absolutisht është edhe mos punë, po edhe konspiracion, sepse ne kemi ligje shumë të mira, është kodi penal, është ligji për financat publike dhe përgjithësit, kemi ligjin për prokurimin publik, i cili i parashesh shumë qartë, cilat konsiderohen shkelje dhe si duhet të veprohet në raport që mos të kemi keq menaxhim apo thjesht deformim të një procesi të prokurimit publik. Rrjedhimisht, prokuroria nuk ka nevojë që të lidhë memorandume të bashkëpunimit me organizata të ndryshme qeveritare, por thjesht duhet të veprojë në bazë të detyrës zyrtare. Vetëm nëse po flasim për konspiracion, atëherë bie niveli i lartë i krimit organizuar, pra disa institucione të shtetit që bashkëpunojnë për të nuk jemi ne cil po e konstatojmë në këtë studio, është konstatuar disa herë që, domethënë, Kosova po orvatet rreth një lidhje ose një rrjeti të bashkëpunimit kriminal dhe kështu. Pajtohem me dy kolegët e mi edhe absolutisht se po, ka një problem në prokurimin publik, ajo është prokuroria, për shkak se nuk i ndëshkon ato raste për cilat identifikuan shkeljet, cilat kam përfundu me humbje buxhetore. Ne nga këto monitorimet tona kemi pa që pjesë, nuk është se nuk ka hetime ose akt akuza, për shkak se t'ju them drejtën, pjesa më e madhe e zyrtarëve të prokurimit ose janë nën hetime, ose ju janë ngritë akt akuzat për vepra penale. Mirë, po nëse i marrim edhe i lexojmë këto akt akuza, në shumë raste janë edhe qesharake, nuk mundeni me besu për çfarë arsye ndonjëherë ju ngritën akt akuzat zyrtarëve të prokurimit, që rastet caktuar ato përbëjnë një as shkelje administrative, pra për çështje për cilat ndoshta ne do duhet t'i lavdranim, atyre ndonjëherë ju ngritën edhe akt akuzat, që dëshmon se ka një mosdije të thellë të prokurimit publik në prokurorinë e shtetit. Për ma tepër, prokuroria në asnjë rast nuk ka bë asgjë që t'i ngrisë këto kapacitete, pra që të shohim se si do të marrë ekspert në kuadër të këtij institucionit, cilët e kuptojnë këtë problematikë dhe matutje mund t'i trajtojnë shkeljet të cilat identifikohen. Pra, prokuroria në vazhdimsi ankohet se nuk kemi kapacitete, mirë po në kuadër të Akademisë së Drejtësisë ose Institutit të Drejtësisë, mirë po edhe në konkurset e saj, asnjëherë nuk kërkohet që të ngritën këto kapacitete dhe të mund të luftohen këto vepra të korrupsionit. Një çështje tjetër që dashta me u lidh me atë zbatimin e kontratave, në Kosovë kemi një problem real. Ligji i prokurimit publik nuk e ka rregulluar pjesën e menaxhimit të kontratave. Kjo mbas edhe mund të arsyetohet se ka legjislacion tjetër i cili e rregullon këto, mirë po që institucionet publike në këtë fazë krejt çka bajnë është se caktojnë një zyrtar i cili do të bëjë monitorimin e kontratës. Ai zyrtar në tërësi mund të ketë deri në 20 kontrata të cilat i mbikëqyr dhe në këtë rast nuk ka kapacitete as njohuri për të bërë një punë të tillë, përveç punëve të zakonshme që i ka, kështu që kemi nevojë që ose të krijojmë entitete speciale për monitorimin e kontratave, ose që ta nënkontraktojmë këtë te disa kompani profesionale në fusha të ndryshme. Nëse kemi kontrata të ndërtimit, gjejmë kompani cilat janë të specializuara në këtë fushë dhe ti kontraktojnë në mënyrë që ata ta bëjnë punën për ne. Pra, komuna do duhet të mbikëqyrte organizatat ose kompanitë mbikëqyrëse, po jo të dilte vetë dhe të mbikëqyrte të gjitha kontratat, sepse na ndodh kjo që po na ndodh tani, shpenzojmë miliona, mirë po marrin kualitet shumë të dobët për investimet publike. Kështu që kemi nevojë edhe matutje që ta rregullojmë bazën ligjore, ta plotësojmë në çështje të caktuara, mirë po jo edhe që siç është mjafton për të pasur. Po të kishte vullnet të mirë, nuk do të kishim nevojë fare për ligjin për prokurim, e kishim rregulluar me disa parime, mirë po meqense se ai nuk ekziston. Po konstatohet që megjithëse ekzistojnë dispozitat ligjore, ekzistojnë rregullat ato po shkilen dhe s'po zbatohen. Ne kemi minimumin e nevojshëm legjislativ për prokurim publik, madje deri vonë është thënë se kjo është edhe në përputhje me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Prej këtij viti edhe Komisioni Evropian ka konstatuar se nuk është matutje në harmoni për shkak se ka ndryshuar edhe një pjesë e direktiva. Mirë po meqense ne kemi probleme shumë të mëdha në prokurimin publik, do të kemi edhe mbikëqyrje më të madhe. Dhe përrjedhoj do ta rregullojmë pak edhe bashkëpunimin ndërinstitucional. Ndoshta ai vetëm institucion i cili sot funksionon edhe mund të lavdërohet për punën e vet është zyra kombëtare e auditimit.
Mirë po që të gjitha institucionet e tjera, tu fillu nga Prokuroria e Shtetit, Komisioni Regulativ i Prokurimit Publik dhe OSHP, kanë probleme shumë të mëdha në zhvillimin e aktiviteteve të cilat ju janë besu me legjislacionin për prokurim publik. Deri te institucioni që ka për detyrë vetëm të raportoj dhe të konstatoj jemi në rregull, kur kërkohet ekzekutim, atëherë ngecet. Po është mirë për shkak se po identifikohen shkeljet, pra ne mund të kthehemi mrapa disa vite dhe të shohim për secilin institucion se çfarë shkelje janë kry, parafërsisht sa ka qenë buxheti dëmtuar dhe madje cili ka qenë entiteti ose personi fajtor për këtë çështje. A janë këto dhëna diku të çastshme? Po, këto janë raporte publike. Çdo organizatë buxhetore auditohet të paktën një herë në vit për një auditim të rregullsisë dhe të njëjtat janë publike. Ne si organizata arrim që t'i lexojmë pjesën më të madhe të tyre. Mediat gjithashtu. I vetmi institucion i cili i mbyll syt para këtyre raporteve është Prokuroria e Shtetit. Ka pasur arsyetim se nuk mund t'i lexojmë 120 raporte. Në rregull, a mund t'i lexoni informacionet që dalin në media nga këto raporte ose informata që ju vijnë direkt nga auditori. Pra, në Prokuroria e Shtetit në asnjë mënyrë nuk po arrin të realizojë mandatin e vet, cilin e ka kushtetues edhe në një formë shndru në atë problemin kryesor në prokurim publik, pasi që po na ndodh që zyrtarët që po kryjnë shkelje, po vazhdojnë të përsërisin ato pafundësisht për shkak të mungesës së ndëshkimeve. Do të bëjmë një shkputje për të kthyer me ju, zonja Metushi Krasnisi, pra pas një bloku publicitar. Po flasim sonte Rubikon për prokurimin publik dhe menaxhimin e kontratave. Zonja Metushi Krasnisi, pra si të kemi një ndërlidhje më të madhe ndërmjet institucioneve që të funksionojnë fund fundit edhe kjo pjesë e legjislacionit që ekziston, që mund ta rregullojë këtë fushë. Kisha dashur së pari më kthyen atë që thanë kolegët e mi sa i përket mungesës të legjislacionit. Vitin e kaluar këtë ish në para që ka identifikuar mungesën e komplet legjislacionit që adreson çështjen e menaxhimit të kontratave si dhe strukturave cilat e rregullojnë këtë punë. Me që në Kosovë kemi të ndonë prokurimin në pjesën e blerjes, mirë po mungon pjesa e menaxhimit të kontratave që shkojnë si një pako e përbashkët. Edhe kemi dhënë disa rekomandime konkrete, mirë po aty nuk është i vetmi problem. Problemi është pak ma i përgjithshëm se sa vetëm rregullimi me ligj. Ajo që i mungon Kosovës ndërmas shumti është ngritja e kapaciteteve apo politikat institucionale për krijimin e profesionistëve të profesionit. Neve nuk kemi një platformë qeveritare e cila e mandaton një trajnim apo një zhvillim të vazhdueshëm të këtyne 600 plus gati 700 zyrtarëve të prokurimit që punojnë, se si do duhet të zhvilloheshin procedurat. Do thotë nuk punojmë në ngritjen e integritetit profesional e para. Pastaj na mungon pjesa e integritetit institucional, ku aty ka faktorë të ndryshëm, që janë politika, që janë nepotizmat e tjera. Dhe pastaj kemi mungesën e ndëshkimit të ligjit. Neve folëm shumë për raportet auditorit, ku janë të kjo pse bëhet, pse nuk bëhet. Unë kisha dashur me marrë vetëm si rekomandim që në ligji për auditorin e përgjithshëm në Maltëzi bën si të obligueshëm që auditori në momentin e gjetjes një shkelje të identifikimit një shkelje penale të ndërpres auditimin dhe të njoftoj prokurorin. Mirë po ligji i tyre shkon edhe një hap më lart, e cila është prapë sipas standardeve të BE-s. Ligji thotë që definon edhe kodi penal edhe ligji auditorit që humbja e paras publike dhe pronës publike është një vepër penale, që na fatkeqësisht legjislacioni jonë nuk e definon si tillë. Si vepër penale? Si vepër penale. As një rilegj, as... Po ka veprat të tjera. Ka veprat të tjera që ndërlidhen mirë, por nuk e definon humbjen e paras dhe pronës publike si vepër penale, madje as ligji për menaxhimin e financave publike, që është një problem shumë i madh. Edhe kthemi, çysh kishte mujt me rrit një bashkëpunim.
nuk është shumë problem. Neve po thëmë që po mungon një legislacion, mirë po kemi ligjin për marrëdhënie e detyrime që pak a shumë i imponon ato kriteret minimale që duhen më përmbush. Po them se na mungon për shembull një legislacion i mirëfill sa i përket ndërtimeve apo investimeve kapitale dhe përcjelljen e procedurave. Mirë po në momentin kur nënshkruhet një kontrat, ajo bëhet një ligj në vete, edhe duhet zbatohet si i tillë. Ajo që ka mungon të na, kryesorja është vullneti politik, ndoshta jo gjitha institucioneve, po në përgjithësi edhe ndoshta njohuria se si t'i qasën këtij problemi. Me që prokurimi publik është një problem mjaft kompleks që përfshin shkencat ndryshme, nuk është veç një shkencë. Vetëm edhe këtu në emision po konstatohet që nuk është vetëm mos gatishmëria për të ballafaquar, por është në fundit është interesi financiar i të përfshirëve në një tender pra ose në një projekt. Dikush po i mbyll syt prej qefit, dikush po i mbyll syt prej qefit, dikush prej mosdijes. Mirë po megjithatë, unë prapë do t'isha kthy se neve shoqëria civile shpesh flasim për humbjet që i shkakton buxhetit. Mirë po do t'isha kthy në atë në humbjet që i shkakton direkt xhepit të qytetarit. Një kilometër ekstra mbas të politikave ekonomike dhe ligje legjislacionit aktual, 1 kilometër ekstra kushton diku rreth 16 cent. Të përfshi derivatët, amortizimin, kohën, rreziqet e tjera që 2 kilometra 32 cent që na duhet ndoshta mi bë për me ndrru këtu në Prishtinë, po e marr si shembull këtë rrugën te kafet e vogla, për 300.000 banorë të Prishtinës përkthehet në 35 milion humbje prej xhepit të qytetarit në baza vjetore. Për vetëm ato 2 kilometra ekstra që duhet mi bën baza ditore. Ose për shembull në atë rastin e fshatit Koretic, ku fshatar duhen me shku 4-5 herë me mushuj, nëse vetëm një herë shkojnë me mushuj, atyre për 3 vitet e fundit ata nga buxheti i tyre personal kanë humbë mbi 550 euro. Kështu që nuk është problemi vetëm te buxheti lart, po është puna edhe atë çka kishëm dash na është edhe vetëdijsimi i vetë qytetarit, edhe kërkimi i llogaridhënies se fundit neve jemi aksionar të këtij shteti, ne jemi ata që paguajmë për këtë shtet, qeveria fundit punon për neve, jo ne për qeverinë, edhe duhet pak të ngrisim zërin edhe të kërkojmë pak një llogaridhënie. Për ne po flasim edhe për situatat kur e kemi qartë se është dhënë një tender i caktuar për ta zënë ndërtimin një shkolli, nuk janë kryer punët si duhet, pra janë bërë raportimet për mos kryerjen e punëve si duhet, ekziston listë si ofertues ose kompanie pa përgjithshme, por e njëjta sërish shpërblehet ose i ndahet tender për projekt ngjashëm. Arsyeja pse është se në legjislacionin ton ajo pika kritike që mungon është vlerësimi i performancës të operatorëve ekonomik apo vlerësimi. Kush duhet ta bëjë atë? Institucioni. Cili institucion? Ai autoritet kontraktues i cili e jep punën që sipas legjislacionit aktual e ka mundësinë e krijimit të ekipeve se një inxhinier ndërtimtarist nuk mund të jetë. Nëse komuna e Prishtinës i jep punë dikujt, duhet ta caktoj një ekip i cili do të mbikëqyr punën, që është i brendshëm i komunës. I brendshëm, nëse nuk i ka kapacitetet e brendshme, mund të ta kërkojë atë ndihmë prej institucioneve të tjera të brendshme, nëse jo e kanë mundësinë edhe për kontraktimin e shërbimeve. Mirë, po një inxhinier ndërtimtarist nuk mund të jetë edhe inxhinier i hidrosanitarës apo i elektrikës apo e tjera. Edhe legjislacioni e jep këtë mundësi. Çka mungon është qasja apo vullneti për të implementu këto dispozita të pakta ligjore që i kem, po që prap mujmë implementu. Në fakt, nuk është Diana gjithë problemit e mungesa e legjislacionit adekuat. Ti e din se ligji për prokurimin publik ka psu një mori ndryshimës që nga viti 2011, është normale, po megjithatë ndryshimi i legjislacionit nuk nënkupton edhe përmirësimin e praktikës, domethënë në prokurimin publik. Gjithashtu u tha se nuk kemi dispozita të caktuara të cilat e sankcionojnë keqpërdorimin e buxhetit. Kemi dispozita në ligjin për financat publike dhe përqetësitë, është nen i posaçëm i cili përcakton saktë se sa janë të dënueshme keqmenaxhimi i fondit
fondeve publike dhe sa është niveli i dënimeve për autoritet ose për organizatat buxhetore të cilat keq menaxhojnë buxhetin sipas kategorive të përcaktuara paraprakisht të buxhetit. Mirë po aty gjithashtu këtu po duhet të dalë, ashtu gjithashtu thuhet se për të gjitha shkeljet të tjera të cilat nuk parashihen me këtë ligj, parashihen në kodin penal ose ato që parashihen si vepra penale. Shta i bie kjo se nëse ka vullnet human që të përcjellën, të ndjekën, ekziston legislacioni. Absolutisht, këtu është problemi. Këtu është problemi që ne nuk kemi vullnet si shoqëri dhe në përgjithësi si institucione ta zbatojmë ligjin. Gjithashtu edhe mungesa e specifikimeve apo e detajizimit të mënyrës së menaxhimit të kontratave publike nuk do tuaj të ishte problem në vete dhe gjithë të fokusohemi ta ndryshojmë ligjin ose të vendosim ndene, përshkruese, detaje të tjera se si duhet menaxhohet një kontratë publike. Ligji aktual mjafton edhe ligjet e tjera siç është ligji për procedurën administrative dhe ligji për financat publike, ligjet e tjera të cilat ose rregulloret e brendshme për menaxhimin financiar të organizatës buxhetore mundsojnë që një kontratë, nëse do të kishte normalisht një vullnet politik dhe profesional, që një kontratë të zbatohet ashtu siç është nënshkruar. Mirë po gjithashtu këtu ekziston edhe një problem tjetër që vazhdimisht atakohen zyrtarët e prokurimit, stafi i prokurimit, i zyrës e prokurimit dhe menaxheri për keqpërdorimet në prokurim publik. Fatkeqësisht, konsideroj se ata janë vetëm, le të themi, një vegël e njerëzve të pushtetshëm që kryesisht janë kryetarët e komunave, sekretarët e ministrive, ministrat e tjerë, cilët i përdorin këta zyrtarë për t'i realizuar agjendat e veta. Dhe kryesisht ta zyrtarët të zyrave të prokurimit janë shërbyes civil, janë aty për një pagë dhe për një vend pune dhe asnjëherë nuk kemi pasur në asnjë rast që një menaxher i prokurimit apo një zyrtar i prokurimit ka deklaruar publikisht ose ka raportuar për ndikimin apo presionin që është duke ju bërë nga stafi politik brenda institucionit. Me këto që pëthuan kemi një situatë kur i kemi dy kategori. Ata që zduan të respektojnë ligjin, me që kanë interes drejt për drejt kryesisht financiar, dhe ata që ndoshta edhe do të donin, por zdinin ose s'kan vullnet. Pra duhet punuar me këta të fundit, se ata që kanë intencë kriminale ose korruptive, do duhet të shkonin në shtëpi, ata që nuk din. Mirë, po këtu nuk është çështja që nuk kemi ekspert, unë njoh shumë zyrtar të prokurimit, njoh shumë menaxher të prokurimit të cilët e njohin shumë mirë fushën e prokurimit, mirë po që direktivat apo si themi atë se kush do ta fitojë tenderin e ka marrur para se me fillu aktivitetin e prokurimit. Gjithashtu një problem tjetër i patrajtuar, konsideroj në rrafshin e sa i përket aktiviteteve të prokurimit publik, janë edhe njësitë kërkuese. Duhet ta dim se për ata të cilët nuk e njohin prokurimin, është që njësia kërkuese është ai departament i cili kërkon të realizohet një punë apo të mirët një shërbim apo të furnizohet me mallra të caktuara. Zakonisht këto njësitë kërkuese, këto vendosjen e kritereve, vendosjen, domethënë, paramasave, kërkesave e këto bën edhe nga kjo zyrë, dhe normalisht që në zyrat e prokurimit nuk ka gjithashtu staf të mjaftueshëm i cili do t'i filtronte në përgjithësi dhe në detaje të gjitha ato çka janë kërkuar dhe çka janë vendosur, sepse shpeshherë njësitë kërkuese kërkojnë punë të cilat nuk janë të nevojshme dhe nuk janë prioritet për organizatën buxhetore që të realizohet. Mirë po, në këtë mënyrë domethënë shpërblehet një kompani e caktuar e cila në të kaluamën ose në të ardhmen do t'i bëjë një favor të caktuar një partie politike e cila po udhëheq me atë institucion. Vetëm me shtu diçka me këta që tha Albulena, mendoj që kemi një problem themelor këtu në prokurim publik, e ajo është se e kemi përjashtu tërësisht qytetarin nga procesi i prokurimit publik. Pra, kemi bërë një proces as të mbyllur, sa qytetarët janë vetëm vëzhgues pasiv të prokurimit publik dhe në fund i shohin rezultatet negative ose pozitive të tij. Pra, nëse flasim për investime, qytetarët thonë se po, autostrada është shumë e mirë, në ndërkohë që këto kompani tona po ndërtojnë rrugë shumë të këqija, mirë po nuk kanë shumë informata se sa është paguaj rrugë ose sa paguajnë këto tjerat që po i konsiderojnë të dobta.
Prandaj, këto organizata që sot jemi këtu dhe 4 të tjera jemi bashku edhe e kemi themelu një koalicion i cili do të angazhohet në fushën e integritetit në prokurim publik dhe hapjet të dëna, në atë mënyrë që edhe prokurimin publik të bëjmë proces të hapur, pra qytetarët të kenë mundësi të shohin kontratat, të shohin pagesat, të mund vlerësojnë dhe të raportojnë shkelje si të shohin? Pra, ne mendojmë që kjo platforma e prokurimit, e cila është shumë e famshme, mirë po ofron shumë pak për mos thënë asgjë për qytetarët, do të bëjë një publikim më të madh të dokumentacionit. Aty i kemi gjitha dokumentat, si që janë kontratat, raportet e vlerësimit, fakturat. Problematike se qytetari duhet di se si ta lexoj një kontratë. Janë shumë teknike. Po, kontratat ndonjëherë janë teknike, mirë, po në të shumë të në rasteve nuk janë edhe aq, pra është kjo pjesa e veçantë e kontratave, ata mund të shohin pra se rruga sa do të jetë e gjatë, sa do të jetë e trashë, çfarë kualiteti do të ketë, ose nëse po ndërtohet një shkolla e ka dhe edhe sallën. Shumë shpesh na humbim në kuantitet edhe kualitet për shkak se askush nuk e din cila është marrëveshja. Për këtë qëllim po mendojmë që do të kemi një prokurim të hapur, për çka edhe KDI angazhohet shumë së bashku me organizata tjera edhe D+-in edhe organizata tjera, pra që ky proces të jetë shumë i hapur. Sot nëse si qytetar e identifikojmë një problem në prokurim publik, besani nuk kem ku e raportojmë. Nuk dim se ku duhet të thrasim ose të shkruajmë, të raportojmë një problem me një investim publik. Pra, ky komision regulativ i prokurimit publik duhet që ta njohë si palë edhe qytetarin, edhe organizatat jo qeveritare, ta hap një linjë telefonike ose një email adres ku njerëzit mund të raportojnë për problemet cilat i shohin. Po për ndodhë kjo, paraprakisht do të publikohen kontratat dhe dokumentet tjera. Po ne po konstatojmë edhe sonte se ne bëjmë edhe në media, raportojmë, bëjmë storje, shkruajmë artikuj, publikojmë kontrata, kësë përdorime, po nuk reagon kush. Pra nuk është problemi që qytetarët nuk po lajmërojnë, edhe ne në media na ofrojnë qytetarët për të dëshmuar për kësë përdorime dyshuara. Por pëse s'po trajtohen ato pastaj nga instanca tjera? Pajtona që prokurorin nuk ka me zavensu kërkush. Mirë po në nivel administrativ ne mund të ndëshkojmë zyrtar. Pra Komisioni Regulativ i Prokurimit mund t'ju heq licencat aty në zyrtarëve që nuk po e kryjnë punën. Ose kryetari komunës mund t'a zavensoj menaxherin e kontratës, ose të tjera. Në fund të fundit nuk do të harrojmë edhe një fakt shumë të rëndësishëm. Qytetarët duhet të jenë në gjendje të i ndëshkojnë ata zyrtar cilët keq përdorin fondet e tyre përmes votës. Për të ndodhur kjo, do të hapet sistemi, do të hapen kontratat, faturimet e tjera. Shumë shpesh prej monitorimeve tona shohim se e njëjta punë paguhet deri në 3 herë. Pra për të njëjtën punë që është paguar një herë kompania, ndodh që edhe 2 herë të tjera të paguhet e njëjta faturë. Por kjo shpesh është përfolur si një sekret publik që mes për të marrë punën është paguar një përqindje e caktuar ndaj atyre që kanë pasur fuqinë për t'ia ndarë punën ose për t'ia dhënë tenderin, atëherë kjo i krijon edhe hapësirë manovrimi kompanisë që ka fituar punën mes mbikëqyrësi nuk ka se si t'i kërkoj se ka përfituar, pra materialisht nga i ka marrë mito, është korruptuar në një formë. Po faktikisht korrupsioni barikadohet në këto sekretet dhe byrokracinë e teprume. Pastaj kemi mbyllje sysh. Po, kemi mbyllje sysh nga menaxherët e kontratave dhe nga autoritetet kontraktuese, qytetarët nuk shohin, mediat besani që nuk i identifikojmë as 1% të keqpërdorimeve të cilat ndodhin. Po të identifikoheshin në një numër më të madh, edhe presioni ndaj prokurorisë dhe institucioneve tjera mbikëqyrëse do të rritej. Është ndoshta nganjëherë edhe më e thjeshtë. Ti e ke, nëse po flasim për një rrugë publike, e ke tabelën ku shkruan se për sa ditë pune duhet përfundoj ose për çfarë afati dhe kalon çdo ditë e shes secili qytetar se nuk ka përfunduar ajo rrugë, atëherë ka një problem aty. Me qenë se Diana nashta është marrë shumë me mbikëqyrjen e zbatimit, kontrata mundet edhe me pas përgjigje. Kisha thonë që problemi numër 1 është që mbi 80% të qytetarëve me cilët flas nuk e dinë se si krijohet buxheti shtetëror. Edhe nuk e kuptojnë që ato pare që shkojnë buxhet shtetëror janë parja e tyne që ata e paguajnë prej të ardhurave tyne, ndajnë prej të ardhurave tyne që shteti të siguroj një mirëqenje që jo 1.7 milion njerëz të mirën me jetën e përditshme apo me mirëqenjen e përditshme, po të mirët një grupi njerëzve dhe tjerë të vazhdojnë me punët e tyre.
Ky është problemi numër 1. Do të besoj që e para që ka duhet është që vendisimi qytetarëve që është parja jonë, qeverinë e paguajmë na, është në shërbim tonin për mirëqenje tonën. Këtë duhet ta kuptoj çdo qytetar. Edhe kur kalojmë për skenjë, ta marrëm për shembull, masi prap jemi në Prishtinë, kurrizin që sa kohë nuk është përfunduar, na nuk do mi mshel sy. Se pikë pari post që po e paguajmë vetë, problemi tjetër është që edhe dëmshpërblimet, edhe vonesat, edhe punët ekstra, pra po i paguajmë na. Jem na qytetarë që po i paguajmë 2 herë, 3 herë, 4 herë, plus po i hekim prej xhepit tonë, domethënë shpenzimet e përditshme. Kjo është problemi numër 1 që e kemi, do thotë që kërkon ngritjen apo vendisimin e vetë qytetarëve, ta kuptojmë që Kosova është e jonja, buxheti është i joni, gjithçka është e jonja. Edhe të mos ju lejojmë keqpërdorime. Qysh me ndreq, përpos angazhimit, duhet patjetër neve të kemi edhe një institucion post prokurorisë e cila kish me pas mundësinë e reagimit më të shpejt, që e kem KRPP-n, po ndoshta shteti duhet ta shoh mundësinë se si ta fuqizoj një segment të KRPP-s që të reagoj shumë më shpejt në penalizim në rastet kur dihet që s'ka nevojë për një hetim të detajun apo procedurë prokuroriale. Në rastet do të thotë këto për ato do të thotë për procedurat shpejta, mirë po kur ka elemente penale natyrisht që konkursuat me zaventësu prokurorinë. Në publikimin tonë ne kemi bë disa rekomandime që lidhen ekskluzivisht me efikasitetin e prokurorisë. Do thotë kemi rekomanduar që Këshilli Prokuror të Kosovës të fillojë profilizimin e prokurorëve dhe trajnimin e tyre. Do thotë Akademia e Drejtësisë ka module të trajnimeve për prokurorin publik, mirë pa ajo që ka ndodhur është se prokuroria nuk i përcjell ato në baza të rregullta. Kjo është një fatkeqësi edhe një defekt i madh do thotë i sistemit prokurorial. Duhet gjithsesi të përcjellin ato dhe të kemi ngritje të kapacitete profesionale të prokurorëve. Do thotë duhet të kemi profilizim të prokurorëve në fushën e prokurimit publik. Pastaj duhet të kemi ende edhe rritje përkundër faktit që është rrit numri i prokurorëve, duhet të kemi rritje të prokurorëve, gjithashtu rritje të bashkëpunëtorëve profesional. Ne kemi rekomanduar gjithashtu që do të rekomandojmë realisht për atë që u fol më herët për ndryshimet penale. Ne kemi nevojë që vepra penale që lidhen me prokurimin publik të jetë si vepër veçantë. Jo rallëherë ndodh madje organizatat që veç monitorojnë proceset e monitorimit e dinë më mirë, gjatë përgatitjes së dosjes së të nderit, aty ndodhin falsifikime goxha të mëdha dhe vepra penale. Dhe ne do të rekomandojmë që në kodin e ndryshimit penal që sapo pasuan do të thotë dje, të ketë vepër penale të veçantë mashtrimin e prokurorit publik. Konsideroj se kjo do të ndihmonte sadopak përveç identifikimit të problemeve brenda në sistem të prokurimit, gjithashtu edhe prokurisë në trajtim të kësaj problematike. Do të ishte interesante të vendosej një vepër e tillë penale, mirë po nuk e di si ku do t'i gjejmë prokurorët dhe si do t'i vendosim në sistem. Mund të tregomi pa shpresë, mundet një person ka mund ta bëjë dallimin, por Gjithsesi, megjithatë, ashtu siç u fol edhe më herët për ndryshimet ligjore dhe për nevojën e adresimit përmes ligjeve, pajtona me zonjën Krasniqi, e cila tha se edhe qytetarët duhet të angazhohen më shumë sa i përket monitorimit dhe mbikëqyrjes së paras publike, respektivisht përmes prokurimit publik. Mirë po nuk duhet harruar një fakt se besimi i qytetarëve në institucionet publike është shumë i ulët. Ne si organizat në monitorimet tona të cilat i bëjmë në sa i përket aktiviteteve të prokurimit publik, respektivisht zbatimit të kontratave, marrim edhe informacione nga qytetarët të cilët vinë ankohen, qoftë për shembull se kanë kuptuar se një rrugë e cila do të shtrohet e ka gjerësinë, do të duhet ta kishte gjerësinë sipas kontratës në këtë formë, në këtë gjatësi, mirë po në anën tjetër nuk është duke u zbatuar ose trashësia e asfaltit ose le të themi për çështje të ndryshme, mirë po e shohim se qytetarët pavarësisht që atë sa kanë mundësi të raportojnë për këto shkelje, nuk është se adresohen qoftë nga autoriteti kontraktues, po qoftë edhe nga institucionet e drejtësisë. Ne thamë më herët se përveç, po mendoj, organizatat e shoqërisë civile dhe auditori i përgjithshëm dhe raportet e tjera vazhdimisht nxjerrin shkeljen prokurim publik, mirë po ndjekje dhe adresim ose kërkim të llogaridhënies nuk kemi. Po du me marrë një shembull të cilën ne si organizate kemi evidentuar dhe shohim që përsëritet vazhdimisht pothuajse në të gjitha aktivitetet e prokurimit, është se
në momentin kur fillon një aktivitet i prokurimit, kryesisht këtu lidhet, aktivitetet e prokurimit të cilat janë për punë, të destinuara për punë, siç është ndërtimi i shkollave, infrastruktura rrugore ose në përgjithësi ndërtim i vrasht, vrem që autoritetet kontraktuese vendosin paramasa të cilat nuk parashihen hiç për me u ndërtu ose gjatë zbatimit kontratës. Për shembull, kemi pas një rast në komunën e Ferizajt, kur autoriteti kontraktues, komuna në këtë rast, ka kërkuar që të ndërtohet një muri mbrojtës që ta mbrojë një kodër nga shembja aty ku është rezervuari i ujësjellësit në Ferizaj, pasi që pas rreshtjeve të shiut të mëdha do të rrezikonte që të rrëzohej dhe ta mbulonte, uji të fshatin në të cilën ndodhet ai. Dhe shohim se brenda paramasave komuna ka vendosur specifika apo kërkesa për punë të cilat nuk janë të nevojshme fare për ekzekutimin e asaj pune. Që i bie po ja përshtasin dikujt. Jo, këto paramasa rrisin vlerën e kontratës, mirë po punë kryhet më pak dhe mbetja e cila ekzekutohet përmes pagesave të autoritetit kontraktues shkon në xhepin e kompanisë dhe pas xhepit kompanisë ndahet me personat të cilat e kanë dhënë atë kontratë. Këtu kryesisht ajo sa po thoni ju është një punë fare vogël, ja shton edhe një herë vëllimin kinse të punëve që duhet kryer vetëm për të shpërblyer me tepër. Ose gjatë zbatimit kontratës, për shembull për punë patjetër duhet të jetë një projekt ekzekutiv, një projekt i cili parasheh secilin detaj të ndërtimit dhe të gjitha specifikat dhe nevojat të cilat janë për me u ndërtu një projekt i caktuar. Dhe ka raste kur gjitha paramasat reflektojnë sikur se janë në projekt, mirë po gjatë zbatimit, shumica prej tyre nuk kryen, ndërsa autoriteti kontraktues paguan se janë kryer të gjitha. Duke diskutuar për gjitha këto, a mund të flasim për një përqindje, sa është përqindja atyre kontratave që realizohen pra me sinceritet? Më shumë janë legjenda urbane, vlerësoj se janë më shumë legjenda urbane, nuk ka çmime të caktuara. Jo, nuk ka çmime të caktuara. Nuk do të kisha thonë. Nuk po themi se është 10% e vlerës kontratës. Ka fituar një kontratë dhe ka kryer me ndëshmëri. Neve në 2015 kemi analizu kontratën e parë të AQP-s për furnizim e naftë për 36 autoritete kontraktuese. Ka qenë një kontratë mjaft solide që ka rezultu në kursimin e rreth 700.000 eurove. Nuk mujna me thonë të njëjtën për kontratën e 2 që është bo, mirë po një shembull është edhe neve kemi në vetë dikun afer 11... Kushe ka bërë kontratë dhe për punë? Është Agjencia Qendrore e Prokurimit Publik dhe është bërë për 36 institucione publike të ndryshme. Pse po thoni e para me dytën ka pas dallim? Sepse në dytën është leju fryrja e premiumit apo e fitimit për organizatën, që ka qenë deri në 200 për kompaninë, më falë, që ka qenë deri në 270% prej kontratës të parë. Kemi ma shumë autoritete, ma shumë kuantitete, ndërsa çmimi nuk është liru. Ka qenë e njëjta kompani? Po. E cila është? Nuk për përmeno me mërat. Dhe ajo është vetëm një rast. Kem në edhe rastet ndryshme kur kem kontratat mira. E keqja është që ato të këqijat po e kanë peshën matron, sidomos me që shumica e kontratave këqija kanë të bëjë me investimet kapitale që kanë shpenzimin më të lartë, kanë qëndrueshmërinë dhe ndikimin në mirëqenie shumë më të lartë. Edhe aty po shohim më shumë këto keqpërdorimet. Kisha dashur vetëm shpejt mund ndërlidh me atë që tha Albulena që nuk ka mekanizma për angazhimin e qytetarëve, de facto ka, si mekanizmat llogaridhënies sociale janë edhe dëgjimet publike. Fatkeqësisht, mesatarja e pjesëmarrjes të qytetarëve tonë dëgjime publike është 9 në Kosovë. Mirë, vetëm këtu nuk mund të arsyetohemi se unë e bërë atimin dhe ju s'po vini, duhet gjetur mënyrat se si Me gjithate, e vërtet është, me gjithate edhe neve e kemi mundësin me shku edhe me reagu për diçka. Vetëm se është shumë vështirë, për shkak se ju e sheni kur kemi fushata zgjedhore, këta zyrtarët të njëjtë që udhëheqin komunën e që nuk po ju shkojnë qytetarët në takime, na e gjejnë derën, na e gjejnë shtëpinë, numrin e telefonit dhe na kontaktojnë. Kur vjen koha për të dhënë llogari, ndoshta ftesa bëhet me një shpallje atje te komuna dhe të vetmit pjesëmarrës në dëgjimet publike
janë punëtorë të komunës. Pra duhemi me i rregullu shumë më mirë këto mekanizmat sa për ti përfundu këto obligimet minimale që i kanë sipas legjislacionit, por ne do ta fuqizojmë detyrimisht këtë mekanizmin e raportimit prej qytetarëve duke rrit edhe transparencën në prokurim publik. Ju falenderoj shumë për kontributin e emision. As kishim kohë. Faleminderit. Ky emision mbështetet nga Birapea, Pro Credit Bank, Alba Ceramika dhe Bini.